Greqia duke të ndarë në dy pjesë pas vërshimi të lumit pinjo ja shtratit paradite në sështunës. Që nga urët e para të mëngjesit është blokuar autostrat dhe Athin Selanik, nuk qarkulloj linjat e autobusve Athin Selanik, Larisa Selanik dhe linja që mullën rajonet të shumëta të, të vendit. Por dramatike vjojnë të përjetojnë banorët e zonave Trikala, Larisa dhe Kardica. Numëri i viktimave të shkaktuara nga përmbytjet ka arritur në një mëdhjet, nërsa askush nuk mund të thot një numër të sakt për të humburit. Në intervista e dëshmi të shumta të banorëve të fshatrave për e Kardicës, bëtë fjalë për djetrat të tilë. Në media në greke theksohet me të merë për atësit qëfar do të zbulojt pasi të largohet u i e balta, por edhe për shifrën e viktimave që mund të ketë shkaktuar stuhia Daniel, pasi mesajë u gjendësës këshilon të banorët të mos qarkulojnja shtëpive dhe jo të evakuojnë nga zona. Mesajët për evakuim si dhe ndima nga ushtria dhe mekanizmi shtetrora arritën të inten, kur si pas banorve ishte te përvon. Në qytetin e Larisës vion situata emergjente pasi lumi i pinjo ka përmbytur rrethinat e qytetit duke kërcënuar edhe qendrën. Në shumë zona lartësia e ujit arrinte deri në 3 metra. Qyteti i Bregdetar i Volosit është mbuluar nga balta dhe ujë. Në Kardica tet shatra janë zhdukur në ujë. Në pilionin e Jugor dëmet janë pafund. Në tri lavojnë për mbytyet nga lumenjt. Në një video të orëve të fundit nga sateliti duke më përmasat të përmbytjes në fushën e Thesalis dhe rajonin e Magnezias, zona me madhe fushore e vendit. Epidemiologët bëjnë thirje për epidemit që mund të shpërthej nëse situata nuk vjetë shumë shpet në kontrol. Nërsa banorët të dëshpëruar kërkojnë ujtë të pishëm dhe ushqime e sende i gjenike, nërkoj që qindra iniciativa solidarizimi kanë piluar nga i gjithë vendi për të mështetur zonat e prekura. Shkollat në Magnezia dhe në gjithë pushën e Thesalis do të hape në 18 shtator, ndryshën nga pjesat i tre vendit që filon këtë të hënë, Sa u përket zjedeve të pushtetit lokal që do të mbaj në 8, 8. torë në Greqi, nga jave ardshme pritet u dhëzimi se si do të veprojt në zonat e prekura nga përmbytjet.